Channel shohim zhvillimet kryesore. Në bashkitë e djatha, bashkiakët kanë nisur të bllokojnë me drynë KZ apo shkolla dhe ambientet e tjera që do të përdoren për votimin e ditës së nesërme. Në bashkinë e Pogradecit, policia arrestoi shumë punonjës bashkiak me akuzën e pengimit të zgjedhjeve. Pas incidenteve që ndodhën dje në KZ-n e Dibrës, policia ka arrestuar 12 persona dhe janë shpallur në kërkim 39 të tjerë. Ata dje sulmuan KZ-n duke përplasur edhe me forcat e rendit. Incidentet sollën reagime si nga qeveria që akuzoi Partinë Demokratike, ndërsa kjo e fundit u distancua. Një ditë para zgjedhjeve, objektet e rëndësisë së veçantë janë marrë mbrojtje nga ana e forcave të ushtrisë, të cilat zëvendësojnë policinë e shtetit të angazhuar vetëm me sigurinë e qendrave të votimit. Forcat ushtarake kanë të ndaluar të angazhohen në zgjedhje. Në bashkitë e djatha, bashkiakët kanë nisur të bllokojnë me drynë KZ apo shkolla dhe ambientet e tjera që do të përdoren për votimin e ditës së nesërme. Në bashkinë e Pogradecit, policia arrestoi shumë punonjës bashkiak me akuzën e pengimit të zgjedhjeve. Kryebashkiakët demokrat të Shkodrës, Pogradecit dhe Mallakastrës i kanë vendosur drynin KZ-ve të cilat ndodhen në ambientet e shkollave apo kopshteve të fëmijëve, pronë bashkive që ata drejtojnë. Në Shkodrën, bastion të demokratëve, raportohet se janë rrethuar me zinxhir shumica e institucioneve arsimore në varësi të bashkisë. Të justifikojnë vendimin me dekretet presidenciale, por policia ka nisur arrestimet në flagrancë të punojësve të bashkisë, të cilët kanë mbyllur shkollat për veprat penale pengimi subjekteve zgjedhore kryer në bashkëpunim. Në Mallakastër raportohet se janë arrestuar 2 punonjës si dhe nënkryetari i bashkisë. Në Ballë shkarron në pranga roja i shkollës së qytetit. Në Shkodër nuk ka njoftime për të arrestuar, ndryshe nga sa ka ndodhur në Pogradec, ku janë arrestuar 2 punonjës bashkie. Krahas incidenteve të shënuara, këtë të shtunë ka vijuar shpërndarja e materialeve zgjedhore nga KZ drejt qendrave të votimit. Në Lushnjë dhe Fjerv, kutitë dhe fletët e votimit janë shpërndarë në praninë e forcave të policisë, ndërkohë ka vijuar normalisht puna në komisionet zonale të administrimit zgjedhor. Në shumë bashki të vendit ka nisur shpërndarja e materialeve të votimit. Në Shkodër, pak minuta më parë, nisi transporti i flet votimeve në zonat e thella malore. E më pas gjatë mbrëmjes do të transportohen edhe ato në qendrat e qytetit. Por le të lidhemi direkt tani me gazetarin Klodian Zhivani për të mësuar si po shkon ky proces. Klodian, në cilat zona janë shpërndar materiale zgjedhore dhe a ka patur probleme? Atëherë përshëndetje, në Shkodër, shpërndarja e materialeve zgjedhore nisi me vonesë, fillimisht u larmuar për në orën 11, por më pas gjithçka ndryshoi. Vetëm pak minuta më parë nisi shpërndarja e materialeve zgjedhore për në zonat e thella të Dugaxhinit e konkretisht për në Shalën, ndërsa pas pak minutash nisi edhe për disa njësi administrative në Shkodër dhe për disa qendra votimi në qytet. Duhet theksuar fakti se të gjitha qendrat e votimit, thuajse të gjitha janë të bllokuara, janë të mbyllura nga ana e Bashkisë së Shkodrës, pasi të gjitha godinat janë në pronësi të saj dhe në mbrëm në orët e vona me direksionin e kryetares së Bashkisë së Shkodrës janë mbyllur të gjitha godinat me çelës dhe deri në këtë moment ato nuk janë të hapura. Madje kryebashkiakja ka paralajmëruar se kushdo person pa autorizuar që tenton të i hap ato do të paditet penalisht. Në këto kushte ende nuk dihet se çfarë do të ndodhë. Ndonse edhe në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është Shkodra i qyteti i vetëm ndoshta ku ende nuk janë publikuar qendrat ku do të votohet. Ende nuk dihet se çfarë do të ndodhë, do të vazhdohet me qendra në ambiente private apo do të vazhdohet në godinat e cilat janë të bllokuara. Nga Partia Socialiste nuk kemi informacione se si do të vazhdohet në orët në vijim. Klodian, po në KZ-n e Vaut të Dejës, a kanë shkuar materiale zgjedhore? Për KZ-n në bashkinë e Vaut të Dejës ende nuk kemi informacione realisht, pasi përfaqësuesit e Partisë Socialiste premtuan se brenda ditës së sotme ata do shpërndahen, por nga kontaktet që kemi patur ne me to, fillimisht në orët e para të mëngjesit, ata na mohuan një fakt të tillë duke bërë të ditur që ende nuk kanë bërritur. Ndoshta në edicionet e tjera do të kemi informacione dhe burime të sigurta.
Klodian Zhivani direkt nga Shkodra, faleminderit për informacionet. Pas incidenteve që ndodhën dje në KZ-n e Dibrës, policia ka arrestuar 12 persona dhe janë shpallur në kërkim 39 të tjerë. Ata dje sulmuan KZ-n duke u përplasur edhe me forcat e rendit. Incidentet sollën reagime si nga qeveria që akuzoi Partinë Demokratike, ndërsa kjo e fundit u distancua. Mbrëmja të premtes në Dibër është shoqëruar me protesta të ashpra. Përpara KZ-s 19 u mblodh një numër i madh mbështetësish të Partisë Demokratike që tentuan të hynë me forcë. Protestuesit u përplasën fort me policinë në një përplasje fizike. Policia përdori gaz lotësjellës për të shpërndar turmën. Të paktën 6 policë dhe një gazetar kanë mbetur të dëmtuar dhe kanë marrë ndihmën mjekësore. 12 personat arrestuar dhe 39 të shpallur në kërkim. Ky sipas policisë së shtetit është bilanci i arrestuarve, si të dyshuar për sulmin ndaj KZ-s 19, qytetin e Peshkopis. Policia e shtetit thotë se arrestimi i tyre u bë pasi mbrëmjen e të premtes 28 Qershor, rreth orës 21:00, ata në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me persona të tjerë përdorën sende të forta si kapsolla dhe bomba molotov në drejtim të palestrës së shkollës Nazmi Rushiti. Dhuna dhe bombat molotov u hodhën edhe në drejtim punonjësve të policisë që ishin të vendosur me shërbim. Ndaj të arrestuarve rëndojnë akuzat për shkatrim të pronës me zjarr, kundërshtim me dhuni punonjësve të policisë së rendit publik, si edhe dëmtimi me dashje i materiali zgjedhor. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj shkruajti në Twitter se verbëria e dhunës politike po sulmon me molotov KZ-n e vendosur në shkollën Nazmi Rushiti dhe policinë e Dibrës në drejtimin e përfaqësuesve të lartë opozitës. Ligji do të veprojë pasi më dyshe ndaj çdo forme të krimit. Partia Demokratike u distancua nga dhuna në Dibër dhe bëri përgjegjëse qeverinë. Banditët me apo pa uniform, me apo pa maska, janë simbolet e Edi Ramës për 30 qershorin në Dibër. Qytetarët nuk e pranojnë kur dhunën shtetërore të Edi Ramës që për karrigen e tij është gati të shkatërrojë gjithçka. Shqiptarët janë gati të reagojnë si qytetar europian kundër instalimit të një diktature të re në Shqipëri. Jorida Tabaku nga Partia Demokratike denoncoi një akt presioni sipas saj ndaj votuesve. Tabaku tregoi edhe një video se si punonjësit e Bashkisë Roskovecit drejtuar nga Majlinda Bufi kërcënojnë një person që të votojë përndryshe do t'i hiqet kempi. Se Majlinda Bufi e Bashkisë Roskovecit ka arritur deri aty sa të kërcënojë qytetarë me aftësi të kufizuara për heqje kempi. E vetmja mundësi që shumica prej tyre kanë mundësi që të mbajnë frymën gjallë. Dëshmia revoltuese se si regjimi Edi Ramës është i gatshëm që të ndëshkojë për karrigen e tij me heqjen e bukës së gojës, disa fatkeqëve vjen nga djali i madh i një familje pa baba, me 3 djem me shikim të kufizuar dhe me 2 vajza me aftësi ndryshe. Majlinda me Klodin. Majlinda me Klodin. Ishte një gjë karrollare, ndryshe sa do heqim kempes. Do heqim kempes. E kempes për mota që shikojnë. Po të shtëpia po kishte vajtë aty veç ekse. Jemi atje. Çfarë ishte ai që do ju marrim? Ose ora voton do të heqim kempes. Partia Demokratike nuk ka për të lejuar që asnjë fije flokut shqiptarëve të preket për të zgjatur jetën e këtij regjimi në grahmat e fundit. Refuzojeni Edi Ramën, braktiseni Edi Ramën, bojkotojeni Edi Ramën. Sfidojeni dhe mos u përkulni presionit tij për dalë në votime fars. Filmoni, regjistroni, fotografoni, denonconi çdo dhunim të mundshëm, çdo presion, çdo dhunë, çdo falsifikim, çdo mashtrim që bën regjimi i tij. Një ditë para zgjedhjeve, objektet e rëndësisë së veçantë janë marrë në mbrojtje nga ana e forcave të ushtrisë, të cilat zëvendësojnë policinë e shtetit të angazhuar vetëm në sigurinë e qendrave të votimit. Forcat ushtarake kanë të ndaluar të angazhohen në zgjedhje. Që prej pas ditës së të premtes, ushtria ka marrë në ruajtje ambasadat e vendeve të huaja, të cilat konsiderohen objekte të rëndësisë së veçantë. Vendimi për ruajtjen e këtyre objekteve me trupat e forcave të armatosura ka ardhur pas një vendimi të përbashkët midis ministrit të Brendshëm dhe asaj të mbrojtjes. Ushtria gjithashtu ka marrë në ruajtje dhe objekte të tjera, siç janë kryeministria, ministrit, rezidencat e trupave diplomatike, gjykatën e lartë dhe atë kushtetuese. Forcat armatosura do të qëndrojnë në gatishmëri deri në përfundimin e plotë të procesit zgjedhor, një praktike ndjekur në çdo palëzgjedhje
si në ato vendore, ashtu edhe në ato parlamentare. Siç e bëri me dje në një dalje për mediat edhe drejtori i rendit publik Albert Dervishaj, 84 objekte të rëndësishme që ruheshin me forcat e policisë, tashmë do të ruhen nga ushtria. Janë 280 punonjës policie që ruajnë objektet e rëndësisë së veçantë, të cilët pas planit të masave do të angazhohen për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Më pas, përgjegjësia e ruajtjes së këtyre objekteve do të kalojë përsëri tek policia. Krahas ushtrisë janë trajnuar rreth 7800 efektiv policie që do të angazhohen për gjatë zgjedhjeve, nga të cilët mbi 5800 policë kanë marrë në ruajtje objekte zgjedhore në të gjithë vendin. Shqipëria ka 5417 qendra votimi, 90 KZZ, si dhe 90 vende numërimit të votave, të cilat do të ruhen nga policia. Edhe të burgosurit do të votojnë nesër, por vetëm një pjesë e tyre, sepse ligji ja u ndalon këtë disa të dënuarve për krime të veçanta. Disa nga të burgosurit kanë bërë kërkesë gjykatësve për votim dhe këta të fundit kanë dhënë vendime të ndryshme, gati kontradiktore. Ndjek Manila Hoxha. 78 të burgosur kanë marrë vendime të ndryshme dhe kontradiktore nga gjykata e kryeqytetit për sa i takon zgjedhjeve të 30 qershorit. Disa prej tyre do të votojnë, disa nuk do të munden sepse janë drejtuar gjykatës së gabuar dhe jo asaj administrative. Kërkesat individuale të disa të dënuarve dhe të paraburgosurve për të regjistruar në listat e zgjedhësve për të votuar në institucionet penitenciare ku ata po mbahen, kanë ndarë në 2 kampe të kundërta edhe gjyqtarët. Një pjesë e gjyqtarëve mendojnë se këto padi janë çështje administrative, për këtë arsye duhen shqyrtuar nga një gjykat administrative. Ndaj gjyqtarët kanë vendosur dhe kanë shpallur mos kompetencën. Pjesa tjetër e gjyqtarëve kanë pranuar padit e të dënuarve që plotësojnë kriteret për të votuar, duke ju dhënë kartonin jeshil që ata t'ju drejtojnë qendrave të votimit në datën 30 qershor. Shpëtim Kraja i arrestuar në muajin qershor për vjedhje, pasi nuk gjeti emrin në listën e zgjedhësve, ju drejtua gjykatës civile. Por gjyqtari e konsideroi veten jo kompetent dhe e delegoi në gjykatën administrative. Argumenti i gjykatës e lidh pretendimin e të paraburgosurit me mosveprimin e zyrave të gjendjes civile, që kanë për detyrë të hartojnë listën e zgjedhësve për çdo qendër votimi. Në kushtet kur padia e Krajës thuhet mëtej prek një akt administrativ, atëherë kjo mosmarrveshje nuk është civile, por administrative, ndaj çështja duhet i kalojë për shqyrtim një gjykate tjetër. Por ndryshe është shprehur gjykata për të dënuar të tjerë, sikurse është rasti i Fabiano Topit, i cili kërkon të votojë në burgun 313, ku dhe mbahet i arrestuar. E drejta për të votuar, thot gjykata, është një drejtë kushtetuese, e cila nuk mund të mohohet, ndaj të paraburgosurit i pranohet kërkesa. Të tillë si këto vendime që ndahen me 2 qëndrime të ndryshme, gjyqtarët janë shprehur edhe për të dënuarit e tjerë. Ndërkohë, për shkak të ashpërsimit të ligjit, kutive të votimit në burgje nga 5179 të dënuar e të paraburgosur, do të drejtohen vetëm 2540 persona. Të tjerët përjashtohen nga e drejta e votës për shkak të veprave të rënda që kanë kryer. Kriza politike po ndikon në jetën sociale e bisedës në çdo familje. Juli Ristani bisedoi me disa banorë të Tiranës, të cilët tregojnë mënyrën e tyre të vëzhguarit asaj që po ndodh. Situata politike dhe mediatizimi i saj janë kthyer në një farë mënyre në lodhje për qytetarët e thjeshtë. Do shkosh do votosh në fakt? Besoj se po. Si imagjinon 30 qershorin? Çfarë ditë do jetë? Ditë normale. Ka shpirë i do, as di gjë fare që Se, do shkoni do votoni? As nuk e di, nuk e mendoj dot. Do votojmë dhe do jetë shumë e bukur. Na kam bezdisur një çik, po neve kemi besim që do shkojë çdo gjë mirë. Për popullin është shumë problem. Pse? Po problem sepse nuk ndihet i qetë. Si e keni përcjellë këtë mediatizim të çështjes? Media i ka ngatruar çik më tepër punë se sa duhet. Si e keni ndarë ju personalisht mendjen? Unë do votoj. Si e mendoni 30 qershorin, klimën e saj? Për smundësim me këtë. Se kam vllaj, kam shok edhe me këtë smundësim. Politikanët e kanë zmadhuar kot, sepse populli merret ai që është në nivelin e vet. Puna ka ra. Puna o zero. Kuptoj. Mos bëj 20.000 lekë gjiro në ditë, gjë të madh. Duan gjakun e popullit, vrasin popullin. Ate i thash gocës më stresojnë. Si? Më stresojnë shumë. Unë kam marrë nga Italia dhe kam marrë me qëllim që dua të votoj. Absolutisht nuk do bëhet asnjë gjë, sepse ne vllaj me vllaj nuk duhet të vritemi si në theshtatën. Ka njerëz që thonë se këto ditë fikin televizorin. Ka dhe nga ata që mendojnë të mos dalin fare nga shtëpia atë ditë.
Jemi në një konfuzion politik. Imagjino se si transmetohet kjo tek njerëzit të thjeshtë. Ti e bëre shumë bukur pyetjen, ata njerëz të cilët e hapin televizionin dhe kanë edhe fëmijë në familje, jo vetëm të rritur. Fëmijët tashmë mendojnë që vetëm politika është loja më e bukur. Dhe mediat janë bërë kaq shumë të ngarkuara me këtë lloj informacione, saqë ndonjëherë duhet të mendojnë edhe këtë pjesën e barës peshimit me aktivitete të tjera argëtuese, të fitojnë njerëzit emocione pozitive, sepse është bërë media burim i shkaktimit të energjive negative tek njerëzit. Ndërkaq sot në Bregdet nuk dallohet tensioni politik para zgjedhjeve. Plazhet e Vlorës janë plot me pushues. Pavarësisht situatës zgjedhore në vend, në qytetin e Vlorës gjithçka shkon shumë qetë. Pushuesit vendaze tuaj vazhdojnë të shijojnë ditët me diell në plazhet e këtij qyteti. Disa prej tyre shprehen se kanë qenë të informuar për zgjedhjet, përpara se të zgjidhin vendin tonë për të pushuar. Por kjo nuk i ka penguar të preferojnë Shqipërinë destinacion pushimesh. Të shumt janë turistët vendase të huaj që vijojnë të pushojnë në Bregdetin e Vlorës ditën e shtunë, një ditë para votimeve. Turistët shprehen se çdo gjë është e bukur dhe e qetë, edhe pse disa prej tyre nuk kishin në dieni se kishte zgjedhje dhe se në disa qytete situata nuk ka qenë e qetë. Një pushues rus thotë se ndodhet për të dytin vit radhazi në Vlorë dhe e njeh mirë situatën, ndërsa pushuesit nga Kosova japin kurajo për zgjedhje sa më të qeta dhe të suksesshme. Po, jam në dieni që do të ketë zgjedhje nesër. Për mua nuk është qetësuese fakti që këtu mbahen zgjedhje, pash edhe aktivitetin që u mbajt këtu dje në mbrëmje. Jam nga Ukraina, jam për pushime këtu, kemi qenë dhe vitin e kaluar dhe na ka pëlqyer shumë vendi, po kalojmë shumë bukur, është qetësi edhe pse ka zgjedhje. Unë jam nga Prishtina, për ndryshe jetoj në Zhenevë për viteve 80. Ishte ajo pak edhe bringose, nështë a do të gjejmë rëmuja, po jo. Jo, tash për tash gjithçka është krejtë në rregull. Nuk ka kur farë ndikimi, do më thonë gjithçka është qetë, atmosfera është shumë e kashme, si gjithmonë në Shqipëni, nuk vrehet. Këtë të shtunë, kur është edhe heshtja zgjedhore, qytetarët kanë preferuar të pushojnë në Bregdetin e Vlorës, ndërkohë anijet e shumta janë nisur para ditës drejt Karaburunit dhe Sazanit. Sonte në gjurmë shqiptare, kolegu Marin Mema do të na tregoj për Gjon Milin. Emrin e tij ndoshta e keni dëgjuar pak, të tjerë edhe fare. Megjithatë ai ka përjetësuar në fotografi disa ndër personalitetet e ngjarjet më të bujshme të shekullit të 20. Quhej Gjon Mili, ruajti identitetin shqiptar edhe pse e detyruan të qëndronte larg vendit të tij. Ai është padyshim një ndër emrat shqiptar më të famshëm në botë. Por kjo, për fat keq, nuk ka rezultuar gjithmonë e njëjtë edhe në Shqipëri. Për një kohë të gjatë, fotografitë e tij janë paraqitur, botuar apo ekspozuar thuajse kudo. Jetën e kaloi në Shtetet e Bashkuara, por rrojnët e tij janë këtu, në qytetin e Korçës. E pa fotografi për një rrugë tërhoq, edhe bëri diçka në ajër kështu. Kjo është teknikisht për kohën ka qenë disi e çuditshme. Dhe në 71-shin, ky Gjon Mili paraqet në ambasadën shqiptare në Paris dhe bën kërkesë me shkrim për vizë. Ai ishte një dëm goxha i madh, u dogjën disa mijëra fotografi. Ai gjithë ju thoshte njerëzve, jo Gjon, por Gjon, dhe unë jam shqiptar. Sonte në mbrëmje, në orën 20:10 në gjurmë shqiptare të gazetarit Marin Mema, do të shpluroset figura e këtij profesionisti të madh. Si i bëri për vete aq shumë njerëz të famshëm, përse nuk shkeli më kurrë në Shqipëri, të fshetat, të pathënat, të vërtetat e tij. Shqiptari që mahniti botën, nga Marin Mema, sonte ora 20:10 në Top Channel. Në Berat ka nisur restaurimet të shumë banesave në zonën muzeale të Lagjes Kala. Në Berat, disa monumente kulture të kategorisë së parë në Lagjen Muzeale Kala po i nënshtron restaurimeve.
Me një fond prej 2.2 milion lekësh nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, do të riparohen fasadat, çatitë e dëmtuara, suvatimet, elemente drusore, apo do të bëhet edhe zëvendësimi i dritareve dhe elementeve muzeale të dëmtuar. Numri total i monumenteve të kulturës janë programuar për të restauruar në vitin 2019 është 11 banesa. Fondi në total shkon diku tek 2.200.000 lekë të reja, janë ndërhyrje mirëmbajtje që janë nga fondi i akorduar për këtë pjesë, dhe gjithashtu pjesa tjetër e fondit që ka të bëjë me restaurimin e çative që do të realizohen në bashkëpunim me shoqatën e trashëgimisë kulturore pa kufi, janë bashkëpunime për cilat angazhimet e ateljes janë vetëm me stafin e specialistëve dhe inxhinierëve. Restaurimet janë përcaktuar me një grafik të përshtatshëm për muajt e verës që nuk do të pengojnë aktivitetin turistik dhe vizitorët. Ndërsa në Butrint, arkeologët kanë bërë zbulime të reja në zonën e faltores pagane të shekullit të parë. Një burim antik ende funksional në tabanin e një faltoreje të shekullit të parë para Krishtit në Butrint u cilësua si gjetja më e vjetër e këtij lloji të saj në të gjithë Ballkanin. Burimi ende nxjerr ujë të pastër të pishëm dhe duket qartë e gjithë struktura e pastrimit bashkë me një vask që mbushej prej tij dhe i shërbente freskimit të popullsisë në një mjedis me karakter publik. Arkeologët besojnë se bëhet fjalë për tempullin antik dedikuar Zeusit shpëtimtar. Struktura e tempullit ku emri i Zeusit u gjet 10 herë ishte mes vendeve më të rëndësishme në qytet pas teatrit. Emrat e 10 skleverëve që fituan lirinë ishin gdhëndur në strukturat e gurta. Ekspozita 7 javore i tej kaloi pritshmëritë, thot David Hernandez, bashkëdrejtori i projektit, pasi provoi se ujësjellsi i ndërtuar nga perandori August mes vitit 27 para Krishtit dhe vitit të 14 të shekullit të parë, është më i vjetri në të gjithë historinë e ndërtimeve me këtë natyrë. Augusti u kujdes ta shndërronte të gjithë qytetin në një mjedis që vuloste shkëlqimin e Romës me trotuare, godina masive, të gjitha të bardha dhe mbishkrime të arta. Ai ndërtoi dhe një ujësjellës 6 kilometra të gjatë që përshkonte Butrintin. Gjetja e tretë e rëndësishme është konfirmimi një bazilike mbi strukturën e forumit romak që u mbivendos tempullit të Zeusit. Strukturat e granitit që mbritën në Butrint nga Egjipti, si pasuri ekskluzive e Augustit, u bën pjesë e kolonadës së bazilikës dhe më pas në shekullin e 6 u ripërdorën për baptisterin. I kjo burim është shumë rëndësishëm sepse bën tani. Vazhdon, po, ju mendoj kjo është e parë në botë. Sepse kjo burim ishte burim më vjetër në Shqipëri tani, ne kemi i vazhdon tani. U mendoj ishte në qendër në faltore për një zoti Zeus Soter. Po bijem në element të ri, të pa menduar, të veçantë, që bëjnë një sensacion për arkeologët dhe nesër për vizitorët në qytetin antik të Butrintit. Hapësira më e rëndësishme në Butrint pas teatrit fshe ende shumë enigma, por arkeologët besojnë se gërmimet në këtë hapësirë do të mund të rishkruajnë një pjesë të historisë së Butrintit, sidomos gjatë periudhës së shkëlqimit të tij, në kohën kur qyteti mori emrin dhe mbrojtjen e Augustit dhe u quajt Kolonia Augusta Butrotum. Veshjet e dorës së dytë nuk janë thjesht veshje të përdorura, por të vjetra, të dala nga moda dhe që dikur kanë qenë shumë të preferuara. Në Tiranë ekziston një treg i tillë. Në një qoshe të Tiranës gjende dyqani me rroba të përdorura second hand i Xhudit. Sa kushton këto në 12.000 lekë. Rudina, po që të gjithë e njohin Xhudi, prej 2 vite shet rroba të përdorura, ndërsa veti ka bler ato që në rini. Unë kisha filluar prej shumë vite që bleja vetë rrobat përdorura apo second hand. Si thua, kisha një lloj orientimi drejt kësaj gjëje dhe një njohje të produkteve, të cilësisë, të stilit. Kështu që vendosa ta vë në funksion edhe të tjerëve dhe të vetes time, domethënë të nxjerrja një të ardhur. Ideja e Xhudit ishte të kishte diçka ku të ndjej vetja. Tani kudo që shkon për të pushuar, ndalet edhe për furnizim, me dëshirën e fshetë të saj që njerëzit të mos vishën njësoj. Unë mund ta vesh një fustan nga këto gjërat e bëra dhe fabrikuara kështu në seri, po pastaj mund të gjej disa të tjera në rrugë, të cilat kanë veshur të njëjtin fustan, edhe kjo më bezdis. Megjithatë, kjo nuk u mirëprit menjëherë nga kryeqytetasit. Këtu ka pasur një lloj ndrojtjeje, domethënë fillimisht për të bler gjëra të përdorura, ose dhe nëse e blenin nuk e thonin. Ndërsa tani ka një çlirim. Stili i rrobave, por edhe librat e viteve 70-80 apo aksesorët e veçantë
i tërhiqin ditë pas dite vëmendjen njerëzve. Çmimi sigurisht që është i pari, por pastaja vjen edhe cilësia. Pastaj ti ke edhe gëzimin që blen një gjë që nuk e kanë të tjerët. Është shumë qef kur ti gjen një mëndafsh për shembull aty. Roba këtu mund t'i blesh çdo kush, me çfarë do lloj rroge. Blini shpesh? Po, shumë shpesh. Bilet e këto ble mund të them gjithmonë. Europa është në darën e të nxehtit ekstrem, por rajoni ynë i Ballkanit do të jetë më i freskët. Pas temperaturave rekord të ditëve të fundit këtë fundjavë ka një rikthim në nivelet e të nxehtit më të përballueshëm. Anticikloni afrikano verior do të vazhdojë të mbrojë rajonin nga mbërritja e trazireve atlantike, por e sposton më tej aksin drejt Evropës perëndimore. E kjo do të lejojë arritje në Ballkan të rrymave të dobta lindore, më pak të nxehta dhe më të thata. Temperaturat do të vazhdojnë të jenë të larta, por nën kufirin e 35 gradëve Celsius. Sidoqoftë meteorologët thonë se i nxehti synon të intensifikohet sërish gjatë javës në vijim. Vala e të nxehtit në Evropë bëri që Franca të regjistronte temperaturën e saj më të lartë, prej 45.9 gradësh Celsius. Rekordi i mëparshëm ishte 44.1 gradë Celsius, i regjistruar gjatë valës së të nxehtit të 2003-shit që i mori jetën mirë personave. Gjermania, Franca, Polonia dhe Republika Çeke po ashtu kanë regjistruar temperaturat më të larta në histori të Qershorit. Në Spanjë janë regjistruar si pasojë të nxehtit zjarret më të egra në 20 vitet e fundit. Ndërsa në Itali, Ministria e Shëndetësisë ka shpallur gjendjen e emergjencës si pasojë të nxehtit në 16 qytete. Disa persona kanë humbur jetën si pasojë e këtyre temperaturave ekstreme. Presidenti Donald Trump është takuar me presidentin turk Erdogan dhe biseda ka qenë rreth sistemeve të raketave S-400 që Turqia do të blejë në Rusi. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump u takua me homologun e tij turk Recep Tayyip Erdogan, të cilit i bëri thirrje që të mos vazhdojë me blerjen e sistemit raketor rus S-400. Kur dy liderët u takuan në margjen e të samitit të G20-s, Trump i tha Erdoganit se blerja e këtij sistemi të mbrojtjes raketore është një problem. Nuk është mirë, tha Trump. Presidenti amerikan po ashtu e shpjegoi situatën si të ndërlikuar. Washingtoni ka thënë se Turqia duhet të anullojë marrëveshjen për blerjen e sistemeve S-400 deri më 31 korrik, e nëse nuk e bën këtë, Ankaras do t'i ndalohet të blejë gjeneratën e re të avionëve luftarak F-35. SBA-i ka bërë thirrje Turqisë të blejë sistemin e mbrojtjes raketore amerikane Patriot në vend të sistemit rus. Turqia duhet të anullojë marrëveshjen për blerjen e sistemeve S-400, përndryshe do të ketë pasoja, paralajmëruan më herët edhe zyrtarë të tjerë amerikan. Përpara takimit me Trump, Erdogan është takuar dhe me presidentin rus Vladimir Putin, të cilit i tha se marrëveshja për sistemin S-400 është e rëndësisë primare. Ai nuk dha asnjë të thënë se Ankaraja mund të tërhiqet nga marrëveshja për blerjen e këtij sistemi. Gjatë takimit me Trumpin, Erdogan tha se partneriteti strategjik ka nevojë për solidaritet në shumë fusha. Takimi mes Trump dhe Erdogan zgjati rreth 35 minuta. Topvizchannel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Topvizchannel.tv, të parët për shqiptarët. Në Gjirokastër, di aktorët e Portokallis kanë dhuruar spektakël duke mbushur sheshin qendror të qytetit me banorët e Gjirokastrës që kanë ndjekur nga afër humorin e papërsëritshëm të trupës së Portokallis. Janë shumë të mirë sepse janë nga Gjirokastra, nuk e këshan këtu. Spektakli i humorit Portokalli u ndal mbrëmjen e së premtes në Gjirokastër për një shfaqje plot humor e muzikë. Një publik i gjerë i mbërritur edhe nga rrethinat ndoqi për rreth 2 orë programin e përshtatur me batuta nga Gjirokastra dhe Jugu. Momentalisht faqja shumë e bukur, sigurisht që kemi pasur me gallata, kemi bërtitur edhe neve me shokët tanë, edhe po presim akoma që të vazhdojmë, presim, disa nga ne presim akoma personazhet tonë të preferuar, Timi për shembull Doli, sigurisht rockeri, edhe sukses aktorëve. Portokalli solli momente shumë të ndezura muzikore dhe disa performanca spontane. Aktorët dhe prezantuesit thanë se ju është të dashur të punojnë shumë me batutat lokale për të sjellë ato origjinale.
Erdita Slanaj tha se shfaqja ishin ndër më të bukurat që Portokalli ka realizuar deri tani në turet shëtitëse. Nuk e di pse sot më shijoj më shumë nga të gjitha shfaqjet, jo sepse jam në Gjirokaste në vendin tim, por realisht publiku sot më duk fantastik. Më duk i zjarrt atje ku duhej, më duk bashkëpunues atje ku duhej, dëgjonte atje ku duhej të dëgjonte. Ne u përpoqëm që nëpërmjet materialeve të karaktereve që prezantuam këtë verë, të risillim edhe të përshtasnim për qytetin e Gjirokastës, dikush me bukuri, dikush me kalan, dhe padyshim duke përcjell mesazhe. E gjithë mbrëmja solli surpriza të shumta dhe shumë momente humori që ndërvepruan edhe me publikun. Do të bëjt 300 cova dhe bëjt sakfa të qaj. Dje në të gjithë vendin, maturantët kanë organizuar festën e maturës, një nga ato që do e mbajnë mend gjithë jetën. Maturantët e një gjimnazi këtu në Tiranë kanë bërë një festë vërtet të bukur, të cilën e ndoqi Juli Ristani. Gati 500 maturantë të gjimnazit Sami Frashëri në kryeqytet janë mbledhur së bashku për të festuar në mbrëmjen e maturës. Një datë kjo që shënon kufirin mes studimeve në gjimnaz dhe përgatitjeve për shkollën e lartë. Janë bërë kaq të bukur të gjithë dhe ka kaq shumë magji në ajër. Ndërkohë që shumica e tyre pohojnë se nuk e njohin njëri tjetrin, për shkak se përditshmëria e tyre është totalisht sportive. Që në mëngjes nisëm me përgatitje. Rreth 45.000 lekë kemi paguar për lokalin, pastaj varet nga fustani që ka blerë gjithë secili. Mua personalisht nuk ka shkuar shumë, mund të them 100.000 lekë bashkë me pjesën e lokalit. Atëherë tha mirë një tha se një. Më fal, kontrollove mirë në çantë se mos ta ka futur mami unë? Nuk e kisha futur. Ka përqenë një natë shumë e bukur. Fiksin lista e botë të çudirave ndihem sonte. Si tha mami? Kjo ishte këshilla kujdes, mos pi. E kam marrë me qira. Sa vajti në total gjithë ky lup i festës? Që rreth 300-400 që saq. Është një natë e vetme që do ta mbaj mend për të jetën, prandaj çdo gjë do të jetë perfekte për të gjithë besoj. Me provimet shumë mirë, unë personalisht kam preferencë mjekësinë. Këtu në Shqipëri apo jashtë? Në Shqipëri. Veçanërisht viti i tretë ishte më i lodhshëm nga të gjithë, kështu që këtë e shoh si një shpërblim më të madh që mund të merrsha. Do pini ndonjë çik? Po nga pak tani. Të dihet që fjala tak është për bukuri dhe për jo. Pra ai që ka shpikur takat nuk ka qenë femër. Nuk ka qenë femër, shumë mendoj dhonë. Kur e krahason me maturën tënde, si ndihesh? Ë? Kishte kaq përgatitje? Jo, absolutisht. Po jo, kështu kaq pompozitet sa tani. U habitet kur pat njëri tjetrin? Po ka super ndryshim, sidomos vajzat. Po edhe djemt nuk mbeten brapa. Mbrëmja e sotme nuk ka asnjë ndryshim nga ngjarjet e mëdha botërore të kinematografisë apo të muzikës. Janë të gjithë aq të kuruar deri në detaj. Sa duket sikur vijnë nga pasarelat apo nga revistat e modës. Gëzuar për rinin. Do t'jenë Ilma. Frankie Bande. When I'm with my baby, yeah. 'Cause I don't care. Ishte gjithçka për edicionin orës 15 këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.